Shitet apartament 1+1, mundësi ideale investimi apo banimi. Në lagjen 5 Maj Elbasan, zona e Sarës, rruga Spiro Gjini shitet një apartament i tipologjisë 1+1, i pozicionuar në katin e 4 të një pallati ekzistues. Apartamenti ka sipërfaqe rreth 55 metra katror me hapësira të bollshme për këtë tipologji. Organizimi është funksional dhe ofron potencial të madh për t'u kthyer në apartament komod sipas dëshirës tuaj. Këtij apartamenti i nevojitet konstruksion total. Zona është shumë e kërkuar, pranë çdo shërbimi të përditshëm dhe ideale si për banim, ashtu edhe për investim. Shitet 36 milion lekë të vjetra. Një mundësi e mirë për të krijuar shtëpinë tuaj të re ose për një investim fitimprurës në tregun e pasurive të paluajtshme.